Goldexhia, numër 1 është, baba. A keni përshëndetje për Getenjon edhe për Goldexhi? Po, janë ma të fortë, Zoti i rujt me familje. Esselamu alejkum. Si jeni, a jeni mirë? Mirë te. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Nga Prishtina. Prishtina? Po. Pse jeni sot në Ferizaj? Kena ardhë mu shëtit edhe kena ardhë për koncert. Për koncert? Kush është sonte? Getinjo. Getinjo. Rregull, a po më tregon, është reperi jot i preferum? Jo, krejt i ngoj kështu, po kom qef me ngue. Krejt i ngoj. Po ndonjë që e dallon pa më shumë? Goldexhia, numër 1 është, baba. A keni përshëndetje për Getenjon edhe për Goldexhi? Po, janë ma të fortë, Zoti i rujt me familje. Esselamu alejkum. Si jeni, a jeni mirë? Mirë te. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Nga Prishtina. Prishtina? Po. Pse jeni sot në Ferizaj? Kena ardhë mu shëtit edhe kena ardhë për koncert. Për koncert? Kush është sonte? Getinjo. Getinjo. Rregull, a po më tregon, është reperi jot i preferum? Jo, krejt i ngoj kështu, po kom qef me ngue. Krejt i ngoj. Po ndonjë që e dallon pa më shumë? Goldexhia, numër 1 është, baba. A keni përshëndetje për Getenjon edhe për Goldexhi? Po, janë ma të fortë, Zoti i rujt me familje. Esselamu alejkum.